Erion është emision i hapur ky. Është emision i hapur për të thënë atë që do. Fol, hapur, troç. Këtu vlla nuk kemi njerëz të mëdhenj ne, nëpër qeveri, as bashki s'kemi. As veçanërisht dhe as të kohë. Dhe po s'pate njerëz diku atje, tu nuk ka, ikin me krah vlla. Ikin, kush e ka ky krah, ikin, vazhdon. Atje vazhdon, rruga në Velç vazhdon, sepse ata Velç as Pokthina, kanë njerëz Tiranë, kanë njerëz në bashki. Protestuan ata. Po mirë kanë njerëz, e ngritën zërin ata. I pam të gjithë se erdhën në Tiranë, erdhën atje. Po. Në rregull, edhe kishin njerëz në Tiranë. Diku ai që ka qenë brenda ka thënë, futu kështu që ta bëj unë këtu ne. Ne nuk kemi nga këto. Po ju dhe ju shumë Po shtëpi s'kemi keni ne. qenë. Nuk kemi as antar këshilli. Edhe antar këshilli s'kemi. E jo më tjetër, kështu që. Po keni mall shumë, prodhim keni shumë. Që do? Ullinje, Po, ka thot ky. Ka pa mbarim. Në vjetë, kur vjen si të shikon. Nuk këtu është vetëm vetëm njerëz. Edhe ne flasim kot. Ta thamë edhe që pari unë ta Mos them e edhe këtu ta thuaj dëgjoj. se do të vije do të them Them që edhe një shiko se pra, doli fjala Kemi ime. ardhur për juve që na respektoni, pra u respektojmë neve, që erdhëm se nuk vini. Se është flasim kot, është gjë pa vlerë. Edhe kot po flasim dhe këtu, dhe do të dëgjoj kush doj, edhe ti po e dëgjon. Kjo punë, kjo nuk bëhet. Po pse nuk bëhet? Unë ta thash një A herë. është bërë gjithandej? Unë ta Po thash një herë, bëhet. Unë ta thash Me 2040, luftë, po unë ta thash bëhet se me 2040, qef ta nuk bëjnë Unë rrugë. ta thash 2040 në kjo. Sepse në 2035 kjo mund futet kandidate plot, do themi, ë, mundet. ë. 2040. Po prit një sekondë. 5 vjetët pastaj do futet në Evropë, do vi Italia prapë ta, sepse kanë harta. Ti qëndron asaj të kërkesës I Melonit, qëndroj a? Sepse këtu Po ne nuk ne ka atë do. po shkeli.